Mirë më gjesë të ndërruar të lishikues, ora është 7 e 1 minut, unë jam artur në ora dhe kjo është emisioni shtypi dhe ju në anjë report. Si qdo më njësë tashmë, do të bojemi të përdiqëm me njëri tjetrin, ju do shpresojmë urojmë dhe ju fëtojmë të në nëndiqnin në ledzimin e gazetave dhe në emisionin me telefonata, sondajin ton me telefonata, dhe ne sigurisht të ju respektojmë, të bëjmë sa më të informuar në mëngjes duke uruar sigurisht ditë të mbarë dhe në vazhdimësi. E fillojmë si zakonisht me gazetën shqiptaria.com. Në titujt kryesor, dokumenti i plot, vendimi, ja si do të kompesohen tokat ish pronarve, zbardhet vendimi i këshillit ministrëve në mënyrën e dëmë shpërbënimi dhe përcaktimin e faturës financiare për shtlyrin e detyrime. Pra një nga situatat më komplekse, situatat e pronave në Shqipëri, ka një vendim qeverie për, për të realizuar një të saktuar, që sigurisht duhet konsultuar me gjitha grupet e interesit. Polemika, ka dojmë ke istoria trishtueshe një akademiku, një biblioteke dhe një fast foodi, nga kolegu Bardhi Sejdarasi. Skandali të këtatimet, braho, skeme latarshme u vodhën 200 milion dolarë, kriza në partin demokratike, deputetet kërcënimet e bashës strombin askënd, aleatët të indinjuar. Ndryshimet, pranimet në universitetet do të bëjnë në përmjet një agjensie, pra i referojmi uh, universitetet e arsimit lartë dhe zgjidhe që ofronë kjo qeverise në raport me këtë reformë të kumori politikë si, si zakonisht nga Zoti Arben Duka, po këtu së mbaron nga lata. Dhe për të lezuar më shumë mënyrën humoristike të trajtimit të qesheve politike kërësish, mund të lezoni në faqen 20. Tek rubrika koment kemi nga i dhima referendumi më shumë presion se sa një zgjidhje është për të përshëndetur që pas një pritje relativisht të gjatë filloj punën Komisioni për Reformën Territoriale bëhet fjalë në rubrika blok, grimë urbane nga evis qerga, pazari absurd i floririt. Kemi hapet java italiane, Grasso, pra presidenti i senatit të Italis, Pietro Grasso, një nga kushe kanë djekur historinë publike dhe politike të vëndit shqin dhe kontributorit më të madhë të Shqipërisë italis e di që zoti Grasso vjen nga, nga sistemi i drejtsisë. Grasto edhe të rinë të mobilizuar kundër krimit. Presidenti Senatit Italian në Tiran luftoni korupcionit. Dëshmorët pozit o të ndarë më 5 maj, nishani shani shmang rama. Paka shumë këto janë titujt kërësor të gazetës Shqiptaria.com, ne kalojmë në gazetën Panorama. Temat termat e koduar, zbardhen përgjimet për shefin e antidrogës. Prokuroria së bardë bisetet e telefonike të zyrtarit policis me një shtetas italian. Gëzuar krisht lindet kemi fest sot, për më shumë mund të shkoni në faqe nënd dhe të ledzoni. Legalizimet ullet në 50% fondi për ish pronarët. Qeveria propozoj 70%. Kush dëshiron të marë më shumë dhe kërësish pronarët, ministri i bujqis në një nga emision dhe mija i ka cilësuar jo ish pronarë, për pronarët, dhe në fakt, ashtu duhet të trajtohen për emrimet, <coughs> kërkojnë djesë, presjoni i lëvizës socialiste për integrim, qeveria të reqë ligjim për universitetin mjekësar. Në Tiran, vidhet banese e gjagjajtë të zëvënds drejtori të policis. Antari kërët rëtës, Bashkim Cakaj, pas 12 seansat dhe në gjytë dëshmitari kundër gjikës. Detajet e ceremonisë për 5 majnë, as një iftuar nga kuretarët e 35 partive të koalicionit të majtë. Garda ndalon foto të enverit të varezet dhe dëshmorve. Majko nderon me grusht. Debati për gjuhën, ledi Shanku Shkreli, Shanku i quan komunist, ragojnë zeqo dhe me mushaj. Në rubrikat opinion, mesajsh nga Washingtoni Kastriot Islami. Asma mund të kontrolohet nga profesor doktor Alfred Priftani. Opinion për sëri dosjet sistemi apo personi nga Agim, nga kolegu Agim Baci. Këto ishin titut kërësor të gazetës Panorama, kalujmë në gazetën Kohajon. Në titullën kërësor të gazetës Kohajon kemi Artan Fuga, politikanët nuk e pranojnë intelektuali. Një nga temat më të uh, analizuara, por dhe më jo funksionale, intelektualet në përgjësi kanë tentuar kanë kanë detur të ndar, të distancuar nga politika dhe profesor Artan Fuga trajton në këtë rast këtë element në këndvështrimin e tij. Universitetet publike u kanë ngrënë mishin. Tani disa duan të han edhe kockat. Mendoj se ende nuk kemi shtet ligjor, por kemi pluralizëm politik. Shefat e partive kanë nevojë për një zyrë shtypi, për një stacion televiziv dhe një podium. Pra në mënyrë sarkastike trajton profesor Fuga raportet politike me shëqërinë. Kemi gazetare Briseida Mema dekorojt me titullin kalorës i legjonit të nderi nga presidenti i Francës Pra, kolegja Mema dversohet për punën e saj profesionale me agjensin francese. Në foto është ambasadorja e Francës në Tiran, Christine Moore, morë gjatë ceremonisë të nderimit gazetare së AFP-së Briseida Mema me titullin kalorës i legjonit të nderi nga presidenti i Francës procedura, vendimi i qeverisi do të rribojët registrimi i pasurive të paluechme. Opinion amik dhe mik nga frok qupi, pra i referojemi amik kasorohut, një personalitet fisnik i jetës publike dhe përkëthimit në Shqipëri. Në rubrikën analiza, këllëshë dhe analizat e riskut nga Helga Vukaj. Komend, a është vërtet, a është vërtet problem Obama problemi yn, nga Thomas Friedman, Vizita zyrtare, grasometa, Italia në bështet se efort e shqipërisë për në bëhe. Kemi reportash, ultim në vëndin kuto ka prekqelin dhe shpirti mërë bekim, nga Roland Qafoku. Speciale njerëzit e famshëm që kanë lindur me deformime fizike. Vjetë këshilla për të ngërënën mirë gjatë shtazanistë, rezet lazer në dermatologi, sigurishtë rubrika për shëndesinë, rubrika rëndësishme për shumë ga, nga nga ne dhe nga ju, sigurisht. <coughs> Kalëm në rubrikën në, në gazetën Shekulli. Në qëndër të gazetës Shekulli pronat dhe një vit a Debatet në Komisionin e Ligjeve brau akuzon Elvis Cefën për abuzime. Për plasjet me zyrtare dhe qeveri deputetet kërkojnë shtyrje në dy vitet a fatit për mbylljen e dosjeve. Nga Suela Topi në krye të gazetës kemi padia këllëdëja puq nda i në ramës për jashton gjyhtaren e qështjes. Java italiane në Shqipëri, rama fton italiane, këtu fitoni më shumë. Vinë në Tiran 170 ndërmarje ekonomike italiane, kërë ministri shqiptar, josh investimet e uaja, presidenti i Senatit Republikës Italis Pietro Grasso, promovon dy libra anti në Shqipëri. Tomorkola, pensionist, poezia ime për tre fëmijët që më braktisën. Edhe kjo është një nga plagët e shëqëris moderne dhe sigurisht ka nevoj për vëmëndje të shtetit, por të shëqëris në ratë parë dhe të, të gjdo njërit. Të gjithë janë të risot, një ditë do të bojen gjyshër dhe prinder dhe gjyshër dhe do tjenë të vjetër edhe në nevoj. Ndryqim kula, amik kasorohu, miku im që rezaton të kulturë në president. në fakt, rezaton të fisht një këri dhe gjitha tyre që e kanë njërë, por besoj edhe publikut. Ligi për arsimin e lartë për dë lësëi kunder ndryshimeve. Kemi gjygi, shefi antitrogës informon të oficerin e guarda di financës për ashashin. Pra, existon mundësia, trajtojt dhe në faqet e tjere dhe shtypët, që shefi antitrogës në fjerë mund të ishte bashkëpuntor i guarda di financës, pra një nga institucionet, kundër krimit financiar në Itali, por sigurisht ne bashkunojmë në mënyra institucionale. Për këthime pa vler opinion nga Bardhyl Prifti, 5 maj, Enverogja zemëron komunistët me ramën, omajë të ndara pësë pëdë në varezat e dëshmorëve. Kalojmë në gazetën Shqipë, Në kryet të gazetë Shqipë, të politikës editorialet kse gazete, Strasburgu po na falimenton gjobat e rënda për pronët po vënë në vështirësi financat e shtetit. Zëvëns Ministri i Dresis Idlir Dlir Peqi je palarmi për vendimet në favor të pronarve. Sistemi i këthimit dhe kompjusimit i dështuar. Sigurisht, kjo kërkon një vëmondje politike të rëndësishme për të mos paguar një fatur të jashtë zakonçme dhe për të quar të drejtën e pronës, është një drejtë e shenjë, tek i zotit edhe sigurisht për të zgjidhur rastin kompleks në rastin shqiptar në lidhje me pronat në Shqipëri që është besoj shumë specifik. Në kryet të gazetës Shegulli kemi shkenca 8 fakte të, të, të mrekullueshme rreth trurit. Në foto është shkencëtari i madh Einsteini. Historia binjakët e ndara bashkohen pas 78 vjetës, pra dhe këtu një histori kretë egzotike. Afrika migrimi i madh i parave të kontinentit në faqen 19. Legalizimet u fondi për ishprënaret, pra një një zhvillim që shkon në kunder të titullit dhe krye lajmit të, të gazetës Strasburgu po në falimenton. Nga 70 do të bëhet 50% fondi për kompesimin e prënarve të liqëm fitohet më shumë se në tali. Rama italianve këtu do të gjeni Amerikën, pra e referohemi edicionit të djeshëm java italiane të hapur në Tiran, në hotel Tirana, në raport me mardhënje dy palqe ekonomike Shqipri-Itali. Analiza për humbjen që nuk analizohet nga flamur kuqi. Investim 1.8 milion euro për mirë vini në Tiranë. Nderimi i dëshmorëve të kombit Nishani shmang për baljen me ramën dhe metën, dhe përse Nishani nuk ishte dje në të gjitha organizime zyrtare në ndër të dëshmorëve të kombit, por në fakt nuk ishte asë në organizimet e opozitës në varezet e dëshmorëve dhe bërë një zgjedhje institucionale. Dritan Zagani raporton të të guardia di financia, pra shefi antidrogës shpion i italian dhe shpion në tojza, po mund të sitësohet më drejt, të si nga pikpame e gjuhës, por edhe qytetare si bashkëpuntori italianë, nëse do të vërtetohet kështu, këto janë aludime që bënë shtype dhe duen institucionet për ka ta bëjnë në përkuvizimin më të drejtë. Përfitoj për sielet të mirë, gërdeci gjukata i ultre muaj nga dënimi Sokol Ngjeqit. Kreu i partiz demokratike thot se ka shumë fakte. Basha, do të jetojmë kupollën e trafiku të drogët, pra i referojmi historisë të artikuluar mësë, mësë shumëti, në raport me zbritjen ose jo të avionve në aeroportin e vjetër të gjadrit. Kemi fushkrujsh përthimi në fshatin Arameras, në shtëpin e Artur Karaj, policia s'ka konflikte tritor vëllaj të zyrtarit e lartë të policis. Nga rubrika shëndetsis, Ministri Shëndetsis kërkon 1.5 milion, 15 milion lek dërsh problem. Ilir Beqaj pa ditë për shpifje i shkreun e urdrit të farmacistit. Reportash, rruga drejt liris Monika Shëshori, stafa në facet 14 dhe 15 Komtarja sunë do të luaj në misore të arsme. Debjazi merë në provë qikaleshin e kuksit. Amik Kasorohu shuhet për këthuesi i klasikve në faqen një mbëdhjet. Kalëm të gazeta tjetër e për ditëshme dita. Në kryet të gazetës dita vazhdo në qështja e palatit ku banon shkrimtari me famë shkrymtari shqiptar me famë dërkomtar Ismail Kadare, kontrata e Kadares, një dokument që je fund spekulimeve për shtëpin e shkrymtari cila është e vërteta për apartamentin dhe palatin ku banon shkrimtar Ismail Kadere. Qfar të regon dokumentin noterial për pagesën 75.000 dolar në vitin 2001. Si u spekulua me shkrimtarën me një konflikt prona shkuajnë të vret në të vërtet është thjesht një për të dëmtuarve. Kjo e shëqëruar me dokumente në faqen 2 dhe 3 të kësaj gazete. Kemi në kryet të gazetës Spartak Brau, hapkutin e Pandorës, kam fakte që implikojnë numrin 2 të këllëdës, këshilit la drecis në afera pronash. Deklarata surpriz për Elvis Cefën, qëfar ka ndodhur në manipulimin e disa pronave që u kaluan miqve të Cefës tre vite më parë si pas gazetës. Shefi anti-drogës në fjerë ishte dhe spion bashkëpuntor pra i shërbimeve sekrete të policis italiane si pas aludimeve që vinë në vëmëndjen tuaj të ndërruar të leshikuet të përmjet faqeve të shtypit. Zbulimi në celular me këflise për te i deti dritan Zagani dhe cilët ishin emrat që jashiti palës italiane. Politik, këshili lartit drejtësi sa jo një truk për të kontroluar gjyqin e vetë me inaramën. Qëfar shë vendimi për zëvënsimin e gjyqtare se qështët e në qështë pa qelur procesi? Në brëndësi, reflektime në reformën e, pension, e pensioneve nga merita gjumari. Forcët e armatosurat Kosovë, shtetsia jonë një opinion nga Ramiz Ladrovci. Qine një vjet nga emetimi i pullës së par shqiptare nga Herion Habilej. Shëndetësi, uzimi i qësë u tës, pra të spitalit universitar në Tereza, cilat janë regulat e reja spitalore për shtrimet nga rethe. Si do të funksionojë marja e epikrizës për kurimin në krye qytet të pacientve. Këto janë titut kryesor të gazetës dita, ta shikalojmë të gazeta standart. Në kryet të politikës editoriale të gazetës standard është ligje për pronat, fino dhe gjafaj kundër qeverisë, nuk zgjithë qështjen. Komisioni ligjeve miraton shlyurjen një vit, shtyrjen, kërkojnë dies për lapsusin, një vit të veprimtarisë a KKP-së. Gruaja ma shtruje si premton viz një shtete e po i merë 2.900 euro, arestoj 24 vjeqarja nga Shkodra në krye të gazetës standart kemi trafiku i drokës Basha, informacione dhe dëshmit e reja për kamion e avion urgjend hetimi në komision. Pra Basha sigurisht i referohet hetimit parlamentar, sepse institucionet e tjera nuk janë në varsit Bashës dhe Basha nuk ka mundësi të ndërhyjnë në kompetencat e tyre. Debatet, reforma në arsimin e lartë, pedagogët kunder, cënojt autonomia e universitetetet hynë në fuqi vendimi pasurit e palueqme procedura se si do të bëhet ri i pasurive të palueqme. Drejtoria AKKP-s 30-300 milion lek për pronarët. Sigurisht, një shifër kretë modeste për sa u përket atyre. Shpërthimi eksploziv në oborin e banesës së Artur Karaj dëmtojt automjeti. Në kukës, furgoni del nga rruga plagosen 6 pasajerët analiza e zgjedhjeve, Bumqi, pra Zoti Aldo Bumqi, që limi ringritja e partiz demokratike nuk ka sënim për koka turko. Dita e dëshmorve, politikanën dajen në 5 maj. Garda ndalon komunistët me fotot e në verit në faqin gjashi do dje dhe tema e sondajit për sot. Toponimet, ambasadori grek optimist për zgjidhin e qështje. Statusi ka ende pun deri në qeshor. Marveshja, fëmënë blokoj ulljen e tatimin bë vlerën e shtuar qeveria zhgënjeo bizneset. Këto janë titut kërësor të gazetës standart, kalim në gazetën e fundit për sot të gazeta e sportit, kërkojnë <coughs> djesë, në krye Karabeci, ju të regoj sekretin e Merkatos. Sul muesi, bushic, ndajt e utës pa frikë shënoj dhe unë dhe mbjetoj. Superliga, demi nuk pranon do e Sampavio, portugezi, mendohet krye bashku jaku Rokshi, prem tonë të majme për të pra sigurisht i referohemi me siguri kavajës. Progni vëndi dytë, arritje tani duham kupën e Shqipëris. Juventus një blof fiton me rezerva. Gjermani, Rumenige, nëse Müller do t'ik, duhet të flasë me Bayern më parë. Spaj, të gjithë me laps në dorë, Simeone dhe Atletico janë favorit. Liverpoolit të kujtë bëjnë dram u ikën titulli nga duartë. Ponari Liga Balkanike e Koshit është fida jonë e radhës. Këto janë pakë shumë titër të gazetave. Ne kemi ndarë në vëmëndjen tuaj disa nga komentet e ditës në shtypin e shkruar, duke tentuar të sjelim në vëmëndjen tuaj që ju të zgjidhni se cilën gazetë mërni dhe qëfar komentit lëdzoni, një sugjerim, pa dushim zgjedhjen e bëni kërkojnë <coughs> ndjesë. Jo, në artikullin e Zotit Flamur Koqi, përsoj është personajshë publik i njohër për ju, esencialisht shifrat sugjerojnë që nuk është elektorati që kanë dëshkuar për dënë me 20 mandate, por është partia demokratike që ka thëlluar humbjen në një humbje historike për shkak të zgjedhjes dhe strategjisë, zgjedhjes e strategjisë nga buar elektorale. Pra, silet në vëmëndjen tuaj, analiza e munguar e koma e partisë demokratike. Kreu i partit demokratike duhet të shqot të vërtetet në sy përgjesia e umjes nuk mund të shqiet të ke elektorati apo struktura basë në bështese, por të struktura drejtuese. Me analizën de facto të uzimit kreu, thëllon një hendek midis disë pjesës drejtuese të partit demokratike e pa interesuar në analizë shkaktar e umjes dhe përzgjese e skemës humje, humbëse dhe bazës së pëdës e reale e pasojave të humbjes, pra si pas analizës dhe fokusimi që i bën Zoti Flamur Kuqi. <coughs> në gazetën Shekullë, në faqim kultur, një intervjis të Zoti Ndryqim Kulla, bashkëpuntor i Kasor ne i referojme vetëm njërës prej pyetjeve. Sa vëmënde i kushton të së kaluarës amik Kasor Pra të gjithë që e ka njërë dhe që besoj pjesa më e madhe ju e ka njërë, Dihet që është nga shtresa e ishte përsekutuarve politikë në një periudh mjaft të re ka ka provuar burgun e ishte, e ish diktaturës. Përgjigjja sipas Kullës ishte një njeri që edhe pse ishte kishte kaluar shumë vuajtje në jetën e tij, nuk merrej shumë me të kaluarën, po i kushtonte vëmendje asaj që kishte për të bërë për shoqërinë, asaj që do të mund t'i vlente brezave në të ardhmen. Ishte një njeri shumë i qetë. Ky ishte një mësim që më dha dhe mua, ishte një njëri spontan serios dhe në debatet që mund të bonde. Personalisht kujtoj që e kam fëtuar të fliste për vuajtjet në regjimin e diktaturës dhe më ka pranuar ftesën të flasë për përkëthimet e ti. Pra ndaj dhe unë të njëtë një mendim me Zotin Kula. Në gazetën Panorama kemi sjedhë si në vëmëndjen tuaj një koment të një analistë Zotit Agim Baci, dosjet sistemi apo personi as shëqëria në këtë vite nuk ka inkurajuaj apo bërë presion pozitiv për hapjen e dosiv, me gjithë se në letra egzistojnë në disa tentativa, por që më shumë kanë kryuar mjegull, se sa e kanë shpërdar atë tis të erë. Duam apo nuk duam ne, duhet të pranojmë se mekanizmat e asaj pjese, që ishte motorit e formimin, ka mundur të mpor zërat qytetar për hapjen e dosive. Fakt, edhe unë personalisht në tajtë njëti mendim me Zotin Baci, në faktë ne kemi sjenë në vëmondjen tuaj botimet të cilat janë dosje reale, mi efton të ledzoni rëno për me treguet të artë zef plumbit, i cili në mënyrën kronologjike, artistike, pëse jo, por ka përmondur emra, njarje dhe data, pra është një dosje tashmë e publikuar, triologia e atë zef plumit, apo dosjen e publikuar të Zotit Bedri Bloshmi për familjen Bloshmi dhe poetët e pushkatuar. Edhe Zotria, nuk ka bërgjë tjetër, vese se ka zbardhur dosjen e familjes e ti. Bardhezi, kopi pas, por sigurisht është një dosje. Dhe nuk ka patur impactin e dur në shëqëri, të pak të nderi të ashtë. se si do tjenë vullnetet politike për këtë gjë, pa dushim që duhet pritur. Jemi vëndi i, i fundit në hapjen e dosjeve të ish komunizmet. Në rubrikën drejtë shkrimit të durata Hamzajt në Tiran, në gazetën Shqiptarja.com, kemi një element të caktuar të historianën Krishtro Frashe, për që në faktë është marë gjithë jetën e ti me letra, pra me të shkruar dhe me gjuhën. Dhe Krishtro Frashe thotë gjua nuk është produkt që duhet i nështrojt fenomenit të modës. Pra debatim bi standartin, bi pasin e dy standarteve ose jo të gjuhës, pra duke referuar themelit të gjuhës, rënjëve të gjuhës, toskëristët dhe gegristët. Toskëristëja, zë vënd më të mamë në gjuhën standartet dhe i tanishme dhe gjuën Shqipe, dhe ka një koment të Akademi Kristof Rashin në një shkrim të datët 2 maj për Shqiptare.com, pasi kanë ndjekur punët dhe rezultate këshilin dërë akademik për gjuhën është prej se Në të vërtet, për pjeket që po bëjnë disa gjutarë Shqiptar pa më vërsi se ata janë pajisur me tituj akademik, për të futur në gjuhën standarte kategori gramatikore ose për të pranuar për të njëtë në fjalë 2 trajtë e vetëm për argumentin se ato janë pasurie e dialektit të dyre janë shkencërisht të papranueshme. është njësoj si ta deformosh, ta përdunosh, nëse le të përdorim termin e volterit, ta masakrosh gjuon standarte, shkurt do të sot të varosës gjuon standarte si pas krishtofrashvit.